Mos menoni që kam ndiku negativisht komentet e juve diçka të Fatlinda. Veç pak. Tash e tutje, mos keni me po qitë peshën e Fatlindës, se ju marrë të rineta me u dobësu, se tash është vera, edhe normal që do të me konë trupi fit. Amo, bre, s'po do mi hek tula, se di që është shumë a i mirë po do këna. Shumë diqysh dësh. Valla e di kur thotë ju, hajde mëre. Po mos me hongër hamburgera, s'ti shorë dita me orë të më Po, dobësu. se kanë orë dicotit aparaturat, nda që shkrin dhjomin, nda që hik celulitin, e tonifikon muskujt, ti forcon. Pse Hallall ju kofte, mëre? tash ti me thonë njerëz me hongër tash po hamburgera menojnë dhe me bukur orë të, a? vallojnë. Kryin me sonë sotit, a kryin? Ju more çfarë 20 kam i marr, kam i shfrytëzu edhe korrikun edhe gushtin për ofertë. Dilem jashtë. Ofert, qa është? Dilem jashtë. Qa je mëre të Jo, bërë jo, këtë ne tash? veç me seancë dobësimit nuk e lon, tash që marrë në hec po du me qetësu kryt, po më duket vetja sikur në Japoni, tani si të kry këto, du me shku pak te laseri, pak dhe një pastrim fytyrës ato këto. Edhe laser me bo shpirti jama? Po krejt mëri ke çaj duhen një femës krejt. Flera, të lutna apo largohesh se ashtu të s'më vlen rehat. T'lutna dil jashtë. Te Krinita i gjeni krejt shërbime që ai duhet një femnës, edhe gjeni shumë lehtë me lokacion në Vushtre, kështu që ja vlen me marrë ti për shumë. Gëzuar.